Mirë mbrëma, sot tek Mjedisi TV do të flasim për lulishtet në Tiranë, për pallatet në Tiranë, raportin midis tyre të tyjave. E morëm shkakun nga një video që ka publikuar Arlind Çori, tashmë mund ta quajmë, besoj kështu e konsiderojnë dhe të vetët, kryetari i partisë Lëvizja Bashk. Nuk do flasim shumë për anën politike, do ta përmendim dhe atë, por do të flasim lidhur me raportin që ka Lëvizja Bashk me Mjedisin. Dhe natyrisht ne jemi të informuar që ka një lidhje të ngushtë në raport me Mjedisin dhe Lëvizjen politike tashmë, Lëvizja Bashk i quhet, por do ta shtjellojmë sa të mundemi në këtë emision të sotëm. Në diskutim me njërin prej aktivistëve kryesor të kësaj lëvizje që është Enrico Peçulli, edhe është një i ri dhe kjo është një diçka më tepër që na motivon për të biseduar bashkarisht. Enrico Peçulli do të jetë me mua një bisedë në vazhdim për çështjen që tham. Pra, raporti ndërmjet Mjedisit më e konkretizuar me raste konkrete të lulishteve në raport me ndërtimet. Në fakt, Enrico, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Do flasim bashk sot lidhur me këtë çështje, për të cilën ne si shoqëri civile e kemi trajtuar vazhdimisht dhe natyrisht që ka një çështje të madhe, një defekt të madh do të thosha. Të pak të flasim për bashkinë e Tiranës, ku ju si lëvizje e keni goditur këtë fenomen negativ të Tiranës nominalisht. Keni marrë pjesë edhe në protesta. Dhe shkaku ishte se ju për një protest që është organizuar 6 vite më përpara, në 2017-ën, për lulishten e madhe, një lulishte e bukur që sot mund të ishte pyllë, nëse do ishte ruajtur, nuk është më, pranë parkut të autobuzave, dhe qytetarët aty aktualisht që banonin aty, organizuan një protestë dhe ju solidarizuat me ata si lëvizje, pra ju keni një eksperiencë tashmë si lëvizje për shumë vitesh, edhe në çështje mjedisore, morët pjesë dhe ndoshta ishit organizator për këtë lëvizje mjedisore do të quaj unë, për arsye se karakteri saj është pikërisht kështu. Dhe çuditërisht sot mbas 6 vitesh ju jeni akoma të trajtuar keqazi nga drejtësia shqiptare, nga gjykatat, nga prokurorët dhe paradoksi është se pas ka qenë një organizim i pa autorizuar. Ndërkohë në dijenin time çdo protest që bëhet është një protest e drejtë kushtetuse dhe nuk ka nevojë që të miratohet nga policia. Tubimi paligjshëm etj. Por fjala është për ju, na thoni diçka për këtë historinë e 2017-s dhe lidhja me këtë proces të padrejtë nga ana e drejtësisë shqiptare në raport me shoqërinë civile në rastin konkret me Lëvizjen Bashk. Si e mendon ti, Enrico, këtë situatë? Ja, po them pak si ka ndodhur, do më thënë e gjitha, që edhe njerëzit kush ta ke një par ide, do më thënë, se që ashtë, në atë të kohë nuk është raportuar hiç në media për ngjarjen, edhe dim vetëm ne që kemi qenë aty. Atër, në 2017, unë kam qenë student, vitë parë, kam qenë që ashtë edhe aktivist. Atëherë kam filluar aktivizmin tim në që ishte para universitetit me ish organizatën politike. Edhe rastiste në atë periudhë që ne përveç se bënim edhe aktivitet në universitet andaj kishim edhe një qendër sociale aty afër ish parkut autobusëve dhe morëm vesh shumë shpejt se ishte rrethuar, ishte garduar zona aty, ai parku i vogël që
Ka qenë korrik, do me thënë, koha kishte filluar të ngrohe, kishte dhe njerëz aty që rrinë, do me thënë. Nuk është se ju u bë një ditë, shtu natën, errësirë, nuk e përdor njëri atë. Kishte njerëz aty që rrinin, erdhi një ditë e garzuan edhe, sigurisht banorët e pallatit, pensionist, kishte edhe fëmijë aty që rrinin, u ndjen të shqetësuar, do me thënë, edhe dolën me një herë. Ne shkuam, e pam, faktikisht e kemi parë nga Facebooku edhe dëgjuam në për lagje që po ndodhte diçka. Edhe shkuam më shumë për të marrë një farë DNA, se çfarë po ndodh, se nuk vajtëm me megafon në dorë që ditën e parë, që shkuam për të njoftuar me ngjarje. Edhe shohim se okay, bashkia kishë bërë gati çdo gjë që ai park të ndërtoj të bej palatën. Kishte gjetur dhe një pronar të rrem, duke qënë se fusha kishte qënë pron e italianve në kone luftës dhe botërore, edhe me vendim të prerë në bas shlirimit, gjitha ishë tokat e italianve, ju dhanë shtetit, dhe me thënë ajo kishte qënë shtetit për nuk mund t'i nuk e dim nga i doli ky pronar që para viteve 20. E kuptoj. Pra, kjo është edhe një çështje për të uhetuar, mendoni ju. Fakti po, i... Po, patjetër që po. Okej. Patjetër që është një çështje për të uhetuar, sepse ka vend për abuzim aty, do të thënë. Shiko, është me letë të ndërtosh një zonë, ku di unë. Ju ke dhënë para 2-3 pronarve që kanë tokat për dalë, e bën shpejt e shpejt e ngre një kull. Është me vështirë të ndërtosh me aftë publike, ajo ka qenë aftë publike e shtetit, sepse do të duhet të gjesh disa lloj të përdredhjes, manovrash për t'ia dalë, po qeveria jonë bashkëpunim me këta biznesmente në dhejnë fort, ndo njëherë nuk janë fort të mpret në gjetin e këtyre manovra, është lehtësisht e hetushme. Pa. Ok, në vënd që të hetojnë pikërisht këtë qështje, që mund të quesh edhe një aferë, se nuk mundet të shkatrosh një park dhe të ndërtosh një palat në vënd të parkut, kjo është paradoksade, aqë më tepër në një Tiran, tepër të urbanizuar, tepër të ngjeshur, me identitet të jashtëzakonshme. Unë mbaj mend në 2015-ën, kur Zoti Velie kandidoi për bashkinë e Tiranës, përmendi një shifër të frikshme që Tirana ka një sipërfaqe që është më e ulta në Europë. Atëherë në 2015-ën e deklaruar 1 metër katror për banor. Ndërkohë kur nëse kjo ka qenë e vërtetë atëherë, pra i bie që tani të jetë afër zeros, themi hapësirë gjelbër për banor. Ndërkohë kur vendet e tjera europiane në një vëzhgim që kanë bërë unë e kanë minimalja vendi më qyteti më i keq 6 metra katror për banor dhe vendet më të dalluara, më të spikatura në këtë drejtim e kanë 20 deri 60 metra katror për banor. Natyrisht, kjo është një çështje shumë e madhe për perspektivën e Tiranës. Dhe këtu natyrisht nuk do të flasim në këtë emision sot bashkë, për arsye se kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Ne besoj si mjedisi TV do të trajtojmë këtë në emisionet e ardhshme. Për faktin se ka një rrezik të madh për perspektivën e Tiranës si kryeqytet, po edhe gjithë Shqipërisë. Ka një lidhje të fortë ndërmjet pjesës tjetër të territorit të vendit, pra Shqipërisë dhe Tiranës. Po në këtë çështje, në këtë raport, një është raport jashtëzakonisht i rëndësishëm për të diskutuar, ne do organizojmë tema të tjera, por sot le të ngelemi ke pikërisht ke kjo gjë, pra rasti konkret i lëvizjes bashkë, që unë kam qef ta promovoj si lëvizja bashkë edhe organizatën politike, për arsye se
jeni një parti e re dhe natyrisht keni edhe një vizion të ri për çështjet midisore që janë të një rëndësie të jashtëzakonshme, sidomos në kohën e sotme me ndryshimet klimatike, pa dyshim që edhe mjedisi është një temë e rëndësishme, besoj edhe në organizimin e ri të tuajn, pra në politikën midisore tuajn të pikrisht partisë politike të sapo krijuar Lëvizja Bashkë. Mund të më thoni diçka, meqense ndoshta nuk jemi shumë i përgatitur sot, po do flasim edhe herë të tjera, nëse në diskutimet që keni bërë me kolegët tuaj dhe me kryetarin, me zotin Arlind, lidhur me fokusin që do të ketë mjedisi në çështjen e politikës së partisë suaj Lëvizja Bashkë. Po atëre, shiko, njeriu që ka filluar të ketë vetëdijsim si që është njeri domethënë, ajo që ka dalluar nga gjithë qenit e tjera ishte se jo vetëm arrinte të ndërvepronte në natyrë, po kishte aftësinë që dhe ta ndryshonte atë. I jepte format që i përshtateshin atij si njeri domethënë. E kështu shoqëria njerëzore ka ardhur duke u zhvilluar, edhe natyra ka ardhur duke u zhvilluar sipas gjithë nevojave që kishte qenia njerëzore, shoqëria, shteti më vonë. Po. Kështu që edhe ne nuk e mendojmë çështje mjedisore si të ndarë, ose çdo lloj çështje tjetër, si të ndarë nga i gjithë spektri i llojit të qeverisjes që zgjedh një fort politike të ndjek. Po ajo që kanë, do me thënë ajo që ka ndodhur 30 vitet e fundit në Shqiprin, gjithë Shqiprin, nuk është vetëm Tirana, po thuaj se ku donë për Shqipri, tentojnë të minojnë të vjenë hidrocentrale në për Lumej, të kutin Lumej në për Tuba, nuk kanë fare respekt për nivellin ndotjes. Të lutem, më lejo një minut, duhet të përgëzoj Lëvizjen Bashkë për një pjesëmarrje e shumë aktive në një protestë që është bërë në 2020-ën për pikërisht për Lumet, meqense i përmendet, ku mbaj mend që edhe u arrestuan disa pjesëtarë të organizatës politike. Jani Marka ka qenë një simpatizant. Po i arrestuar, mbaj mend se kam qenë edhe unë atë protestë. Ma dje ka qenë nga mjedisi pikal, pikrisht e organizuar se ishte me njerë mbas pandemis. Ma dje, në ditën e parë, mbasi u hoqë, të themi ajo, ndalimi i lëvizjeve nga pre efekte pandemis, organizuan të protest ku është për të përgëzuar realisht pjesëmarrja aktive e organizatës politike në atë kohë në këtë lëvizje. Dhe është një shembull konkret i aktivizmit tuaj, krahas shumë të tjerave. Po, nëse vazhdojmë me këtë linjë e lulishtes, dhe rasti konkret i juaj vlen të diskutohet. Pra, ju jeni akoma dje, par dje, nuk e di këto 2-3 ditë keni qenë në një seancë gjyqësore, ju dhe kolegu tuaj, për këtë çështje paligjshmërie që ju keni bërë, pra këtë tubim të paligjshëm që ju keni bërë 6 vite më përpara. Si e komenton këtë çështje? Një minutë, sikur të kisha që ta mbaroja dhe atë që nisa që po, parë. Po, pa tjetër. Pa tjetër. Mos ta lem të pyetje, se më pyetë që qëndrimi keni si parti për. Oh, po, pa tjetër. Sikur të lidhura bashkë i shof. Edhe këtë çështjen e drejtësisë që sa po pyeta, i shof të lidhura bashkë për ndaj. Ja, e vetëm një minutë të shkurtër dhe dalje dhe aty të gjyqit. Okay. Do me thëmë, ne si parti mendojmë se ajo që ka dëmtuar natyren, gjithë botën, këto ditët e fundit, por edhe në Shqipëri, janë politikat e fitimit të shpejt. Do me thëmë, aty ku kërkohet, ku qëllimi kryesor është fitimi i shpejt edhe i parësyshëm, sigurisht që ti do vesh para jo vetëm natyrën, po edhe njerëzit, edhe
edhe shoqërinë, do të thënë vetë që e kanë mbajtur këtë natyrë deri më sot. Kështu për ne më kemi edhe këtë për zhvillimin e qëndrueshëm, do të thënë nuk mund të ketë atë zhvillim ekonomik të qëndrueshëm, atë zhvillim shoqëror, social, kulturor, pa u kujdesur edhe për natyrën pastaj për. E saktë fare. E saktë. Po, dhe kalojmë ke kjo pikërisht ke ky shqetësim i madh, do thoshja unë që natyrisht shqetësim i madh unë e mendoj kështu për arsye se kam dhe plot raste të tjera, evidente të ngjashme me rastin tuaj që shoqëria civile përndiqet për një kohë të gjatë në formë represioni për të paralizuar aktivizmin e saj. Dhe kjo ka ndodhur me shumë lëvizje në Shqipëri kohët e fundit dhe unë jam dëshmitar për këtë gjë. Madje ndëgjova Arlindin në një intervistë që ka dhënë para 2-3 ditësh që edhe juve, ndoshta edhe ju personalisht Enrico, në polici ju kanë fotografuar edhe vallor, edhe profil sikur ti ishit një kriminal. Dhe kjo ka ndodhur edhe me mua dhe kjo është një shqetësim i madh për shoqërinë civile, ndërkohë kur ka një të drejtë legjitime, kushtetuese, madje ndërkombëtare, edhe në konventa ndërkombëtare për tubime paqësore që janë totalisht të ligjshme. Edhe në legjislacionin shqiptar, ju mjafton të dërgoni një informacion në polici që do bëhet një tubim dhe ju mund të bëni tubimin pa pritur leje nga policia, ndërkohë kur policia herën pas here tenton që të ta bllokojë apo ta ndryshojë pikërisht në mënyrë të jashtëligjshme, do thoja. Po ajo që më shqetëson më tepër edhe që u bë sebeb për këtë intervistë me ju është që nuk është një çështje e mbyllur, vazhdon pafund. Pra, ju tani po shkoni drejt një procesi të mirëfillt politik dhe ju si aktivist jeni të paditur nga gjykata për një çështje që quhet tubimi jashtëligjshëm. Dhe në mënyrë shumë të qartë publiku e kupton që këtu kemi të bëjmë me një nonsens të madh, po që nuk është vetëm nonsens, është më tepër. Ju nga ana juaj si po e shikoni këtë proces, domethënë çfarë po realizoni në ndërgjegjen tuaj për këtë proces dhe çfarë mendoni që të bëni që kjo të mos vazhdojë të përsëritet, kjo situatë që natyrisht i përket drejtësisë. Po, shiko, unë të thash, kam qenë vit parë universitet në kohën që ndodhi protesta, kam kaluar gjithë këto vite, mund t'isha bërë dhe me fëmijë tani, edhe vazhdoj ende jam në gjyqë, bashkë me shokët. Por çështja është që përveç se sistemi gjyqësor shqiptar është shumë i ngathët, i korruptuar, edhe i pavullnetshëm për të bërë drejtësi, rezultantja është gjyqe që zgjatën pafundësisht, ka edhe shumë, jo vetëm këto raste, domethënë e kanë provuar në fillim për të na friksuar, na thrisin nëpër prokurori, do ju bëjnë foto, do t'ju na thoshin që do t'ju prekin familjarët, na thoshin që lloj-lloj kërcënimesh të dobta edhe të vogla kështu. Më vonë na sillnin, na çonin në një shkallë paraprake, para se të shkosh gjykohesh në shkallë të parë, gjyqi anulloi, vinte një prokuror, ikte një prokuror, vinte një gjykatës, ikte një gjykatës nga vettingu, vinte një gjykatës tjetër. Do me thënë, okay. Kjo bëhet sigurisht edhe për të na lodhur ne, po është edhe është edhe vetë çështje e drejtësisë në vetvete, pra është. Po, edhe po është edhe vetë çështje e tyre brendshme, domethënë që janë të paaft, që të çojnë deri në fund një proces gjyqësor, që duhet theksuar se është absurd, dhe nuk ka prova materiale, nuk është si që mund të imaginojnë me një gjyqë që vjen prokuroria paraqit prova materiale, shu, aty nuk ka, ka vetëm ca screenshot nga Facebook, edhe ca deklarata policës, anta policë të shkretë kanë harruar fare që që ka ndodhur atë ditë, edhe ne kemi harruar, po. Shu që është absurd, kjo është për të qeshur, pra edhe për të qardë, më thënë,
është gjë problematike. Thash, nuk është rasti shërputur, ka plot rastet e tjera që aktivistë shoqërisë civile mban në monitorim që dhe këtë monitorim këtë proces monitorimi ja kanë ngarkuar gjykatës që ta zvarrisin në kuptimin jo drejt për drejt, gjërat nuk janë aq të dukshme, por kështu po ndodh dhe kjo është një gjë që duhet të ndryshuar. Enrico, mund të më thuash diçka tjetër? Fare shkurt, çfarë mendoni ju si lëvizje politike tashmë ose jo thjesht organizatë politike, po një parti politike, a do të jetë në platformën tuaj? Besoj ndoshta pyetja është më e avancuar, ndoshta nuk jam i sigurt nëse do të merrni pjesë apo jo në zgjedhjet lokale, por nëse do të merrni pjesë, mendoni që do të jetë mjedisi të paktën për Tiranën ku ju jetoni, po ndoshta edhe në qytete të tjera një temë e rëndësishme për të trajtuar në këtë proces elektoral? Po, pa tjetër që po, shiko, për punën e zgjedhjeve lokale, ne jemi ende duke pritur që të zyrtarizohemi si bashki nga gjykata. Si parti, po. Në qoftë se gjykata na miraton partin brenda afateve të caktuara, atëherë do vendosen pasiva edhe këshilli koordinues, në qoftë se ne do marrim pjesë apo jo, nuk mund. Është ende e paqartë. Por sigurisht, do të thënë edhe po të bëhemi cinik fare kështu, të themi që do na duhet të flasim për diçka që se marrim pjesë zgjedhje lokale. Këtu vetëm njerëz të lodhur dhe një qytet i shkatruar kanë gjenur, për çfarë do flasësh ti? Po nuk fole për natyrën, po nuk fole për zënien e hapësirave, se nuk është vetëm dëmtim ndaj mjedisit, është dëmtim ndaj tyre njerëzve që jetojnë këtu, që kanë vendosur ta krijojnë jetën ose i kanë ngjetur këtu në këtë vend. Sigurisht që do jetë një nga pikat kryesore, sigurisht është domosdoshme që të flasësh tani për ujin e pishëm, është domosdoshme që të flasësh për mungesën e hapësirave të gjelbra, për zaptimin e hapësirave publike, për dhënien e lejeve abuzive, domethënë ndër vite që janë kanë vajtur në nivel gati të pakthyeshëm. Sigurisht që jeta e atyre që flasim ne çdo ditë për punëtorë dhe njerëzve të thjeshtë që jetojnë në këtë vend, lidhet ngushtësisht me mirëqenie, me rrethanshmëri të natyrës ku ata jetojnë. Nuk mund të flasësh për njërën pa folur për tjetër. Enrico, mendoj që të ndërpresim komunikimin bashkë në kuptimin që të vazhdojmë në emisionet të tjera të flasim me ju si organizatë, si parti tashmë që jeni në këtë proces të padiskutueshëm të formimit tuaj dhe të trajtojmë me precedencë çështjet mjedisore për arsye se siç e dini dhe ju, një nga pasurimet më të mëdha që ka Shqipëria është pikërisht natyra e saj dhe të falenderoj shumë për këtë pjesëmarrje në këtë takim, në këtë bisedë të lirshme sot dhe uroj të bashkë me ju dhe me kolegë tjerë tuaj, të kemi të tjera diskutime, kemi Disi TV që është një televizion i qytetarve dhe natyrisht është zëri i tyre ai që dominon ndryshe nga mediat e tjera, tradicionale, dhe mendoj që kjo do të nxisi aktivizmin, advokacin dhe do të jetë një kontribut real për zhvillimet e Shqipërisë në këtë situatë kaq delikate që është aktualisht me këto procese zhvillimit të deri tanishme. Natyrisht, ju uroj suksese dhe le të jemi në kontakt së bashku në takimet të tjera me ju dhe me kolegët tuaj. Është kënaqësi që të flasim me të rinjt, sidomos për çështjet të zhvillimit të vendit që shpresohet që pikërisht brezi juaj, brezi i ri, madje edhe politikanë të ri janë ata që do të bëjnë ndryshimin. Faleminderit për bisedën e sotme. Faleminderit juve për mundësinë që na jepni për që na dhatë për të shprehur.
Do sugjeroj herës tjetër të bësh një bashkëbisedim me shokun Jani, Për se ai patjetër, është. patjetër që do ta bëjmë një bisedë me Jan, madje kemi qenë në një kontakt paraprak, por disa Për mjet ngjarje të vitit, po. vrrullshme ishin në ato ditë dhe nuk mundëm ta realizonin. Patjetër, me edhe me kolegë të tjerë tuaj. Faleminderit. Edhe miropafshim bashkë. Faleminderit. Ndërkohë, Ja kalof shumë. të dashur dëgjues, trajtuam shkurtimisht një çështje jashtëzakonisht të rëndësishme për qytetin e Tiranës, ato të hapësirave të gjelbra dhe aktivizmin e frustruar, madje në përgjykata aktualisht, të një prej aktorëve të shoqërisë civile që tashmë po konvertohen në parti politike të Lëvizjes së Bashkë. Sigurisht është një temë nxehtë, çështja e hapësirave të gjelbra në qytetin e Tiranës ka të bëjë drejt për drejt me ajrin që thithin njerëzit që 1 milion njerëz që banojnë në këtë qytet çdo sekond. Dhe padyshim që ngre pikpyetje për zhvillimet e ardhshme. Realisht situata është kritike. Hapësirat e gjelbra janë gjithmonë në zvoglim, edhe pse thuhet që pyli orbital etj. Mbjellet tek shumë radh, po realisht gjithmonë ka fshimet e hapësirave të gjelbra, siç ka ndodhur këto vitet e fundit, në rastin konkret që ishte kjo lulishtje ke parku që siç e përmenda në fillim, do të ishte vërtet një pyll i bukur tani, një pyll i vogël për ata banorë të paktën që jetojnë aty që të kenë më shumë frymëmarrje, për arsye se është edhe një zonë tepër intensive me trafik edhe me kështu me radhë, dhe do të ndihmonte shumë ata banorët që kishin një jetë më të mirë aty, por ja që u shtua edhe një masiv tjetër betoni aty. Ka ndodhur shumë në zona të tjera, ka fshime në parkun e liçenit, padyshim. Ka fshime poshtë digës, me një pyll, mikropyll të vogël që ka qenë aty ku po bën ato kullat poshtë digës. Kujtojmë Namazgjan, ishte dhe aty një pyll i bukur me pisha gati shekullore që u eliminuan. E kështu me radhë në shumë zona të Tiranës kjo po ndodh. Dhe kjo nuk duhet të ndodhi më. Ne do të vazhdojmë të advokojmë për këtë gjë dhe me grupe tjera midisore ose shoqërisë civile, por padyshim kjo është një diçka që duhet të jetë në qendër të vëmendjes, jo vetëm tani që është e periudhë që kemi po hym në një periudhë zgjedhjesh, po edhe në vazhdimsi duhet të jetë shumë temë e rëndësishme se ka të bëjë drejt për drejt me jetën e qytetarëve. Sot po e mbyllim këtë emision dhe do të shihemi në emisionet e radhës në ditët në vijim. Faleminderit, natën e mirë.